Momenti i galerisë dashurish, ky është vendi ku ne takohemi me miqtë të veçantë, njerëz me kontribute, pavarësisht moshës. Sot është radha e një kolegu të mirë që vjen nga opinioni politikës, Arjan Çurri, Arjan Mimbroma, dhe mirë se ke ardhur, faleminderit që ke pranuar ftesën. Faleminderit për ftesën. Je shumë i ri për galeri. Do të jesh koshent për të. Për galerin ndoshta po, por i ri nuk jam në përgjithësi, se kam kaluar të 40-tat, kështu që presupozohet të paktën edhe sipas atyre që kemi studiuar ne që njerëzit mbas të 40-tave mund të merren seriozisht. Edhe pse gjithmonë më ngacmojnë në studio që je i ri, kjo dikur më ka bezdisur, tani jo më. Kur kam qenë i vogël doja të isha i madh. Tani që rritemi, do të jemi njerëz. Je një iri me audiencë interesante se opinioni politik në përgjithësi në Shqipëri ndik të me, bosha mesme edhe pak po, më mosha e tretë le të themi. Po, ndoshta kjo është shtria jote e ndjekësve të tu. Po. Po ndërkohë, po ka edhe për jashtë. Kemi staf rinor këtu dhe kur thamë që në galeri kemi Arjan Çurri, të gjithë janë kurioz të dinë një gjë nga ty jashtë kësaj sferës së opinionit politik. Shiko, të rinë më shumë ndjekin batutat e mia, për shembull, vazhdojnë në rrugë më kujtojnë akoma policët ndonjëherë që më ndalojnë ose të rinë, edhe studentët e mi që u po si i theti atij që të ka sjell sallata me skuter, sepse po di di atë. Debat të famshëm, dikush më tha bënte interesante dhe më tha që nuk të njihja, nuk të mbaja mend dhe unë i kujtova që më kishte sjell sallata me skuter dhe fillova pastaj me vaj ulliri me këto. Kështu që për ta bërë batutën nuk është e vështirë, po puna është që duhet her pas here ta ngrem nivelin, por nëse ti ngre nivelin, u mbet brezat. Kështu që unë jo me qëllim, por her pas here kur dikush e kërkon, e do batutën, ja jap dhe kështu pa dashje tërheq edhe një audiencë rinore. Një galeri me Arjan Çurri dashur miq. E di pse do të interesante, duhet vetëm ta ndiqni për ta kuptuar dhe ju. Do shohim disa aspekte të jetës karrierës të fazave tjetër që kaluar Arjani për të kuptuar pse është interesante kjo. Fillimisht falenderojmë një partner që ne kemi te galeria për herë, që është Sante Plus, spitali modern tashmë në Tiranë. Ju e dini që është i shquar në shumë drejtime, por sidomos në fushën e estetikës, kështu që Sante Plus, spitali modern në qytetin tonë. Nisim galerinë me mikun ton Arjan. Arjan, doja të bëja një sqarim fillim, që ka të bëjë me mbiemrin. Se herë themi Arjan Çurri, herë themi Arjan Çurri, tani fiks mbiemri juaj është Arjan Çurri. Fiks është me ç. Me ç, Çurri. Ç do të thotë, çfarë ke studiuar, çfarë etimologji, çfarë prej ardhi mbiemrin? Nuk kam studiuar dhe aq shumë sepse nuk e mbajmë veten për ndonjë prej ardhi princërore, megjithatë Çurri apo Çurri janë mbiemra të njohur në Shqipëri, në versionin verior është Çurri. Po. Dhe ne kemi një legjendë në familjen tonë që mund të kemi zbritur nga veriu, siç kanë qenë njerëzit atëherë që zbristin lëviznin. Po, interesante. Kurse një version tjetër që është i Çurrit është një lloj preardhi bregdetare me Sarandës, Gjirokastrës dhe Përmetit. Çurri keni dhe në Sarandë, keni dhe në Gjirokastër, keni dhe në Përmet. Vëllezrit Çurri, që realisht janë Çurri, po njerëzit për lehtësi kanë më shumë qefta shqiptojnë si Çurri, Vask Çurri etj. Etj. Këta që këndojnë janë pjesë e fisit tim. Kështu që jemi pjesë e këtij trungu të Përmetit dhe të Lëshicës kryesisht. Kemi qenë në fshatin Lëshicë. Ke veriut, pëlqeka shumë, ke veriut. Po, edhe mua, herë pas here nuk e di pse ka një çikë një. Po, tregon një lloj kreshnikërie më shumë se po, sa. Po. Por në përgjithësi njerëzit kanë lëvizur dhe këtu nuk është se kemi pas mbajtur shumë gjenealogji. Izraelitët e brend, për shembull, e kanë fiksim pemën gjenealogjike dhe mund të shkojnë me breza e breza. Kurse ne humbisnim, herë pas here ndyshonim me mbiemra. Kush ke 70 aty ke vërtet do bësh me fëmijë gjërat, ato do kërkojnë ata pemën tënde. Po, mbase e kërkojmë. Nisim galerinë dashur miq, jemi ke foto e parë. Kjo është një foto shumë e bukur e familjes tënde. Po. Ti me nënën, babain dhe me vllain. Vllain. A po. Më duksi nga flokët. I mbani zakonisht atëre flokët më të gjata, po ai është vllai im, është dritani 2 vjet më i vogël. Unë duhet kem qenë diku te 4 ose 5 vjeç aty, dritani 3. I madh dhe i më. I madh është martuar i madh me zgjedhje. Edhe i më. Do të thënë zgjodhi vetë martoi vonë. A kishte dëshirë ta shijonte rinin, i pëlqenin shumë gjuetia, peshkimi, kishte edhe pasionet të tjera për të cilat më tregojnë tani të vjetrit në përmet, po ndoshta s'është mirë të ndajmë tek emisioni jetë, pra kishte dëshirë të jeton dhe jetën. Si që i babaj? Lambi. Lambi. Qa personi kishte? Ishte farmacist, ishte farmacisti i vetëm në qytetë. Ndërkohë që vlajti... Jemi duke folë për përmetin. Për përmetin e viteve 80, unë kam lindur në vitet 80. IMM ka qenë edhe ajo në një moshë të avancuar për kohën, pra është mbas të 30-ave, sepse të dy kishin dëshirë shumë të studionin, por duke qenë gati e pamundur atëherë të studionin, ishte shumë e vështirë për të fituar një të drejtë studimi. Kam punuar një herë më përpara, i madh ka qenë e ka mësuar farmacinë si çirak mbas në ustaj, pra ka qenë farmacia e parashkollës që bënin ato kremrat me shishi, me havan që i shtypnin i bënin dhe ka qenë një nga mjeshtrat e pomadave, të cilat dhe sot
ja mbajnë mend njerëzit me të cilat çëronte ekzema ose plagë të ndryshme. Wow. Të cilat nuk i përdor më dhe nuk i prodhon në farmaceutike. Pra kishin të trashëguara receta dhe formula të lashta. Kurse më ka punuar për shumë vite infermiere, por nuk kishin mjaftuar me kaq, donin të bënin shkollë, shkollë, shkollë dhe pastaj bën shkollën e lartë dhe diku janë një orë ndoshta nga viti fundit i këtyre shkollës. Në universitet? Në universitet, në Tiranë, në shkollën e mjekësisë. Po edhe nëna nga Përmeti? Jo, i me më është nga Lushnja, Çuko mbi emrin, Çukallarët e Lushnjës, nga është dhe Lenka Çuko, etj. Ata kanë një legjendë që besohet që kanë ardhur nga Voskopoja. Në fakt është ashtu siç e thon ata. Nuk dihet, nuk ka asnjë dokument. Po prindrit u njohën në Tiranë dhe që këtu nisi. Janë në shkollë dhe që këtu nisi historia e tyre dashurisë, e cila besohet që ka qenë një histori dashurie intelektuale, sepse mosha e tyre avancuar nuk i lejonte të bënin çmendurira. Dhe nga ana tjetër, besohet që ka qenë dhe me një lloj shtytjeje të prindërve, të faktin për babain tim, se, që me sa më kanë thënë, po mos ta kishte shtyrë ëma e tij, pra gjysha ime, Zoica. Nuk do ishte martuar ndonjëherë, ose mund ta kishte shtyrë për shumë kohë martesën. Kështu që në presionin e butë të të ëmës, pranoi të merrte një mjeke nga Lushnja. Kështu që keni një përmetar dhe një lushnjare. Babai dhe babai studioi për farmaci, pastaj në universitet. Farmaci, po bëri shkollën, po imagjinoj që farmacinë dinte përpara se të shkonte në shkollë. Kështu që i favor. Ishte më shumë atëherë zanatet mësoheshin me ustat Çirak, të vetme zanate, edhe filozofia është mësuar madje me ustat Çirak. Pse zgjodhën të ktheheshin në përmet prindrit, domethënë babai me nënën? Ishte një zgjedhje e detyruar apo? Jo, ishte dëshira e babait. Nëna ime derivon më thotë që babai yt do të rrinte nëpërmet se mund të kishim ardhur në Tiranë etj etj. Duke qenë farmacist shumë i mirë dhe duke qenë shumë i mirë me këto formulat e vjetra, e kërkonin shpesh herë që të rrinte në Tiranë, por pasionet e tij për gjuetin, për peshkimin, ndoshta dhe një mosh e një mesmosh e cila nuk të tani po e kuptoj më shumë që nuk e do më shumë qytetin, zhurmën, po do pjesën e provincës mund ta kenë shtyrë të rrinte nëpërmet. Ime më nuk është se ka dashur dhe shumë të rrinte nëpërmet, por më pas u mësua e pranoi siç ka qenë atëherë kohë dhe qëndroi nëpërmet deri tani. A është akoma nëpërmet? Tani që i them unë atë në Tiranë, për shembull, nuk vjen dot sepse nuk ka një histori kjo foto dot me Tiranën. Do të thënë ku është bërë kështu? Shikoni, fotot kush e ka bërë? Qofse të kujtohet. Ka bërë gaqë fotografi. Kush është gaqë fotografi? Nëpërmet për shembull këto zanatet kryesore kishin vetëm ishin një njerëz, një person. Për shembull Ndrejsi vetëm nëpërmet ka qenë Peço Ndrejsi, që është Peço Çuri, që është vllai babait tim. Por Ndrejsi domethënë xhaxhaj. Vetëm një xhaxhaj im. Fotograf ka qenë Gaqo fotografi, i cili dhe ai dikë trashëgoi mbasi vdiq, ka qenë një fotograf më i vjetër se sa Gaqo, por nuk jam mbajmë emrin tani. Dhe Gaqo fotografi her pas here dilte dhe kanë pas një xhiro një shëtitore në qendrën e Përmetit, ku ka qenë dhe Shatërvani dhe duhet ta Kjo është shëtitoria. Po, kjo është shëtitoria dhe duhet të vishesh e mirë, duhet ta takoje Gaqon, të kishte edhe miq, të kishte edhe filmin Gaqo, se ndonjëri mungonte edhe filmi, dhe të bënte një foto familjare. Kështu që këto janë foto shumë të rralla dhe kur më kërkuan për emisionin tënd, i thash si më mëje me zi i gjeti dhe këto, sepse un do ti nuk kam qendruar ndonjë ti skanoj, nuk e di pse, nuk ndoshta mund ta shpjegoj që kam edhe një marrëdhënie time të çuditshme me fotografinë, të cilën ndoshta ta shpjegoj pak më vonë. Jo, ne thuaj që tani. Shiko, ka një qendrim në filozofi që Umberto Eco e mbështeti shumë, që thotë që po unë kam bërë instinktivisht, më pas kur lexova atë Umberto thash, "Ok, s'pas ka qenë dash." Gjeta veten. Gjeta veten aty. Ai tregon një histori të vitit 1960 dhe thotë isha në Paris dhe fotografoja si çmendur çdo lloj katedrale. Dhe kur u kthye në Itali, në Bologna ku jepte mësim, befas pa që kishte qindra fotografi dhe asnjë kujtim. Dhe aty pastaj zbuloi që nëse ti do të mos mbash kujtime, mjafton ti bësh fotografi. Sot për shembull i brez që fotografon çdo gjë, gotën që pi, bukën që ha. Sot vlen tamam, ai paska. Ai paska thënë që në 60-të. Ai ka zbuluar që në 60-të, por e thon ka qenë në antikitet, të cilët thoshin antikët, thoshin që realiteti ndahet në dy pjesë, në noumena, pra në atë që kap nousi truri dhe në fenomena, në atë që duket, pjesën e dukshme. Çdo gjë që ne bëjmë për pjesën e dukshme ne nuk e absorbojmë. Nuk është e thelbësore, nuk e asimilojmë, pra e harrojmë, pra ngelet jashtë. Kështu që marrëdhënia ime me fotografin ka qenë marrëdhënie jo tepër e mirë, dhe kur dal jashtë, për shkak nuk se fotografoj shumë, fotografoj shumë pak gjëra, sepse dhe unë kam vërejtë që po fotografove shumë nuk mban mend asgjë. Dhe në fund pastaj nëse na lejon Zoti të plagemi dhe jeta nuk është asgjë tjetër veç se një koleksion kujtimesh, unë do doja më mirë të ishte një koleksion kujtimesh se një album fotografik. Sidoqoftë ti s'mund të thuash mund të kjo nuk është një potencë fotografi. Kjo është fotografi që ia fut gjithë Instagram dhe botës. Kjo është, po këto janë fotografi. Shi sa shumë flet në gjithë aspektet. Këto janë fotografi monumentale sepse atëre fotografit bëheshin një herë në vit apo dy herë në vit. Po ti studion
posturën, kostumet, këtë në gjdo gjë kjo, sa mesajet jep kjo fotografi, s'jep pas një Instagramit. Ishte njare fotografia, pra, është më mirë të bësh fotografi njërë në vitë, se sa darin që bëjë fotografi është pothuaj se është do minutë, si do mos njëzve që bëjnë selfie, që pasaj ajo lidhet me narcisizmin, të shkatron psikologjinë, jam brez studime, njëzit kanë varsin nga rrjetet sociale dhe si do mos nga selfie, por në atë kohë, këtë lloj fotografisht ishin monumentale, i qëndronin kohë dhe ishin stacione të mirëfillta në jetën e një njeriu. Kështu që shëndeti mendor ishte më mirë kur njerëzit kishin aparat fotografik, kur duhet të gjenin gaqën, i cili duhet kishte dhaj filmin gati, se sa sot që jemi të gjithë me nga dy të cilëtar në duar. Vishë veçantë për fotografinë shumë bukur. Dhe nuk shiojmë asgjë. Dy fjalë fundit për të kompletu të familjes. Vllai me çfarë merret vllai? Vllai me linjë, mjek. Ndoqi linjën e nënës time. E mamas. Sepse ti e di që në familjet shqiptare gjithmonë prit të thonë bosin e bosin e. Ka një histori Platoni nga lashtësia që do ta shpjegoj që quhet miti i metaleve. Ai thotë që njerëzit lindin me tre metale. Zoti thotë i bën njerëzit që të lindin në zemrën e tyre me flori, ose argjend, ose bronz. Me flori lindin ata njerëz të cilët janë të destinuar për të udhëhequr. Me argjend lindin ata njerëz të cilët janë të destinuar për të ruajtur qytetin, shtetin, policën, ushtarin. Dhe me bronz lindin ata njerëz të cilët janë zejtarët më shumë. Pak a shumë si xhaxhi i peçshëm. Platoni thotë dhe këtë që mos kërkoni të lindni me metale ndryshe nga prindrit. Edhe pse her pas here thotë mund të ketë ndonjë ndryshim, që fëmijët lindin me metale ndryshe nga prindrit dhe mund të ngjiten ose të ulen në shkallët e shoqërisë. Kjo e treguar me mite është fakti që prindrit her pas here duan ose t'i bëjnë fëmijët si vetja, sepse ka një lloj krenarie për zanatin e tyre, ose të kundërt të bëjnë çdo gjë që fëmijët e tyre mos bëjnë si vetja. Për shembull, artistët e mëdhenj të Hollywoodit kanë një dëshirë të madhe që fëmijët e tyre në përgjithësi të mos bëhen si ata. Po, pra nuk i ndikojnë sepse thonë pjesa që kemi hequr në edhe gjithë stresi dhe gjithë gjëja që lidhet me famën. Edhe ke futbollin ndodh shumë kjo. Edhe te sepse hija e babait është aq e madhe saqë fëmia që vuajnë, ta fëmijët e futbollistëve që janë shumë të mëdhenj, gjithë jetën vuajnë. Këto çuni Cruyffit. Tregohet që ndrojnë mbi emrin e gjithë sepse pati problem madh. Po, fëmia e Çelentanos tregohet që ka pasur her pas here histori suicidale, do të vriste veten, pikërisht hija e rënd që kanë prindit. Kështu që im vllai është në Shqipëri apo jashtë? Është në Firenze, është mjek. Edhe karrierën dhe aktivitetin e bën atje gjithçka. E bën atje. Gjithkohës unë i them të vi këtu, ai më thotë të shkojmë atje dhe akoma se kemi zgjidhur, ndoshta arri unë këtu dhe ai atje gjithkohës, megjithatë ngacmojmë. Nëna ndërkohë ku është nëna? Ku jeton? Nëna është nëpërmet. Jeton akoma nëpërmet. Është nëpërmet, po. I thash tani që nëse do të ta bësh realitet dëshirën tënde për të ardhur në Tiranë, eja, por nuk vjen dot. Dëgjoj, nuk pranon. Dëgjoj, nuk pranon. Po dhe unë vet nuk është se para arri shumë në Tiranë. Më shumë rri në rrethinat e Tiranës. Po deshe ta shpjegoj edhe atë pse. Tani këtu me që ke një foto tjetër, do të kem qenë shumë i vogël. Nëna ime ka pas gjithmonë dëshirë të kishte dy djem. Shumë kinga dhe mamaja, shumë kinga zan kinga. Shiko, atëherë njerëzit ishin bio, do me thënë, ushqeshin shëndetshëm. Po këtë që vetë, pardesyn, jo mjaftushëm, por ishin shumë mirë. Model në flokëve, këtë fëtyrën, ku t'i gjohën? Kishin një ndjesi të bukur për estetikën, dhe nuk ja linin asnjëherë vetes rastësinë. Ime më ka qenë pediatre deri shumë vonë, sepse nëpërmjet mungonin mjekët dhe deri para 2-3 vitesh ka qenë akoma pediatre, pra disa vite mbi pensionin. Dhe imagjino edhe atëherë opinionin që ti nuk mund të dilje i shkujdesur jashtë, por shumë babai ndimën mbaj gjithmonë mend me këmishë, me xhaketë, er pas here gravat, sepse ishte farmacisti vetëm i qytetit, llambi farmacisti. Po, kështu. Sepse ime më që quhet Nausika ose Sika shkurtërisht, ishte një nga dy pediatret e përmetit. Dhe nga duart e saj mund të kenë kaluar breza e breza të gjithë përmetarë. Ta përshëndesim zonjën Nausika. E përshëndesim. Inshallah na ndjek sepse që ka kjo fotografi ka qenë më. Besoj që jo besoj jam i sigurt që do na ndjeki sepse dhe fotot vetë zgjodhi. si ka qenë Arian Majcet këto ti fëmëria jote nëpërmet. Do të thënë ti ke qenë aty deri në klasë T? Un kam qenë aty deri diku nga viti i dytë i gjimnazit, viti i dytë, viti i tretë. Shikoj, fëmiria nëpërmet është shumë e bukur, ja këtu duhet të jam 2 vjeç ndoshta. Përmeti ka qenë një realisht qyteti luleve, qyteti trëndafilave, ku do shikoje lule, ku do shikoje njerëz që e përshëndesin njëri tjetrin, sikur ishte pasur të shumë thashë theme siç janë qytetet e vogla, por në përgjithësi intelektualet respektoheshin sepse njerëzit atëherë kishin një lloj ndjesie për këto metale që thashën ty, që tani janë përzier dhe janë bërë lëmsh. Kështu që njerëzit respektoheshin. Unë mbaj mend një fëmijëri shumë të bukur, me lojra, me vrapime, me të vrara, me të çara, me poshtë pallatit si gjithë. Poshtë pallatit i më që vazhdimisht na thëriste kur bëhej. Ju keni pas shpinë në qendër nëpërmjet, në apartament apo? Në apartament, por jo në qendër, ka qenë është akoma një lagje që quhet Maiden. Ku është fiks? Është ngjitur me spitalin. Mjekët zakonisht po jepnin shtëpi aty që të ishin afër me spitalin. Për shembull, mbaj mend që sa herë binte sirena, sepse her pas here
stimuloheshin sulme ajrore. Ne na merrte komshia dhe na çonte në tunel, në vendin e caktuar për ne, kurse me më dhe imat vishte me vrap përparse dhe shkonin në vendin e tyre ku duhet të ishin caktuar imat për farmacinë. Dhe me më për të qenë në gatishmëri për gjendje lufte. Kështu që ne në ndryshim nga fëmijët e tjerë në tunel rrinim pa prindrit, por me komshin tonë që na çonte aty. Si e tregon sa i valli. Po, i mbajmë mend akoma sirenat, të cilat ndeshin shumë seriozisht. Në çfarë shkolle studiove ti përmet? Në Nonda Bulka. Shkolla Nonda Bulka. 8 vjeçare, kam pas mësues shumë të mirë, shumë të fortë. Ma mend ke pas në klasë parë zysh ose mësues? Po, mësuese Marikën. Zë Marika. Mësuese Marika ka qenë mësuese shumë e mirë. Ja këtu do të jem diku në fillore. Klasat fillore ndaheshin ose në klasa artistike, dhe neve na morën që në klasë të parë në provë, erdhi mësuesi me violinën se dhe bënte ato me duar dhe unë edhe me disa shokët e mi kapëm direkt dhe thanë këta do kalojnë në muzikë. Aha, kështë dhe muzikë e shkolla. Në klasë sportive, kështë dy klasa, klasa që është, klasa muzike dhe klasa sportive. Kishtë kolloke muzika? Ne dhe muzika, po. Violin kishe? Unë kam pas violin që i voglë, këtu duke pasur shamin e pionerit, me ndoj se duke më qenë diku në basë klasës të tretë, në shtë të katër që beshim nga fatos pionerit në verit. Që që mbajmë në gjithë kohën e para në ndëdhjetës. Violina pastaj heci, nuk vazhdoj dhe në fund, por unë më vonë, kur i ga në Athinë, përveç studimeve të mija në filozofi dhe në teologi, kam bërë dhe studime muzikore në kanto klasike dhe muzikë bizantine. Ti pastaj i ga në vitin e dytë të shkollës mesme, ti pastaj i ga në... Jo, direkt, në vitin e dytë të shkollës mesme, imagino që kanë qenë... Ti edhe shkollën mesme nisën përmet? E nisën. Ke cila shkollë, si që shkollë mesme? Sami Frashë. Sami Frashë. Gjimnazi kryesor i qytetit. Gjimnazi kryesor i qytetit. Por ndodhi që dëshira e prindërve tan ishte që fëmijët në ato kohë të studionin jashtë. Pra kishin një dëshirë të paparë që të studionin fëmijët jashtë. Kishte hyrë kjo dhe kishte hyrë. Dhe qelloi që i dërgonin në masiv vitet jashtë, por jo të gjithë ata që dërguan jashtë përfunduan studimet sepse prindërit nuk e dinin që jashtë nuk ishte si këtu, që kishte kujdestar, kishte konvikte jashtë, ti lëshohesh edhe nuk dije ku bie. Ka vështirësi fati ka të bëjë ka shumë gjëra që kombinojnë në shërbim. Ku bie ti? Qartë, vite 90. Gjithsesi askush nuk dinte asgjë dhe ne kemi patur fatin dhe një vëllai që përfunduam shumë mirë jashtë, përfunduam shkëlqyeshëm dhe ishim të dy me bursa, ndoshta për shkak të njohjeve të prindërve. Jo, prindërit nuk kishin asnjë njohje, ju të thash na dorëzuan sot për shembull mua, po të më thuash të dërgoj fëmijën të studiojë jashtë, kanë frikë. Ta unë duhet dërgoja. Të paktën jo që jo aq shpejt, jo që në kolegj. Atëherë në fakt ishte një etje për jashtë dhe mendoj që ishte nuk e kuptonin, se mendoj që jashtë ishte më mirë nga brenda për arsye të adoleshencës dhe të disiplinës, po jashtë nuk ishte edhe aq mirë pajsa brenda për një adoleshent. Në sensin e mbijetesë morën fort ne. Ai brezi i viteve 90, kur iku jashtë në krahasim me këtë copin, e ka pas më të fortë sensin e mbijetesës. E ka padur, po shumica e shokëve të mi nuk i përfunduan studimet. Dhe shumica e shokëve të vëllait nuk i përfunduan studimet. Përfunduan në punëtor, në punonjës. Ndoqën drejtime të tjera, por ndoqën drejtime të tjera, ndoshta se kishin metalin sipas Platonit, kishin bronzin ose argjendin, por nuk i përfunduan studimet. Ju shkuat në Greqi. Unë shkova në Greqi, po përpara se të shkoja në Greqi, ndodhi që kur isha diku te, domethënë në mes të gjimnazit dhe 17-16-17 vjeç, nëpërmjet kishin ardhur misionar të kishës ortodokse, të cilët përveç se predikonin fen, po kishin, na thoshin që kishin ardhur në një shkollë, një kolegj kishtar në Gjirokastër, që quhej Kryqi i Nderuar. Dhe ju imagjinoni që kolegjet kishtare, në përgjithësi kolegjet fetare janë shumë të forta, siç kanë për shembull kolegjet turke, një nam në Tiranë që nxjerrin studentë shumë të fortë. Të forta përpërket dijes. Imagjinoni që ato janë kolegje të ndara, për shembull, studiojnë në klasa të tjera djem dhe në klasa të tjera vajzat. Dhe unë tani nga një gjimnaz i përgjithshëm të dy vjetet e para që me ato dashurit e para etj. E gjitha veten në një kolegj kishtar me kujdestarë me priftërinë që na rrinin te koka që duhet të studionim nga ora 4 deri në orën 8 me detyrim dhe me në klasë në Gjirokastër dhe në klasë vetëm meshkuj. Kështu që e bënin me qëllim këtë, pra ishin adoleshentët nga një lloj joshjeje gjinore, ndërgjinore për t'i lëshuar në studim. Tani unë nuk e di sot nëse ka qenë mirë apo nëse ka qenë keq, sepse ato që ne nuk i kemi bërë po të plota në gjimnazi bëm në vitet tona studentore, por nga ana tjetër fituam shumë sepse studentët apo nxënësit që mbaruan nga kolegji kishtar i Gjirokastrës janë të gjithë me rezultate të shkëlqyera kudo ku ata shkuan. Këtë do të thotë për nga formimi, duke të parë ty që ke mbaruar atë, patjetër që ka qenë një bazë interesante. I dedikohet të gjitha gjysmës së gjimnazit që kanë bërë në kolegjin kishtar Kryqi i Nderuar në Gjirokastër. Pastaj ti shkove në diçka dhe fiton diçka. Në universitet pastaj ti shkove në Greqi. Pastaj vetëm në Greqi, po. Aty studiove teologji mos gaboj? Aty studiova teologji dhe filozofi. Teologji dhe filozofi. Po. Ah, tani ti ato janë bashkë, sepse ti ndoje këto bashkë.
të sugjeruan mësuesët e këtij kësaj shkolle Gjirokastër apo këtë vetëdijshëm? Jo, domosdoshmërisht. Në klasa ime vetëm unë kam ndjekur këtë. Të tjerët ishin inxhinier, mjek, u bën profesionist shumë të mirë. Kolegjet kishtare në përgjithësi ta japin shkencën edhe kolegjet fetare që të krijojnë së pari qytetar të mirë për një vend dhe së dyti të krijojnë dhe një lloj elite apo intelektualesh për t'i përdorë më vonë dhe kjo nuk është ndonjë gjë e keqe. Normal, normal. Si udhëheqës të komuniteteve të tyre. Dhe prandaj e japin të gjithën gjën në studim. Unë, si duket, u dashurova me humanitetet, pra isha i mirë në letërsi, në filozofi dhe në teologji. Dhe ato paka shumë plotësojnë njëra tjetrën, kështu që kur mbaroi shkolla, më të mirët prej nesh, na thiri drejtori, ka qenë një Nicifor, quhej grek, murg nga Mali Shen, nga Atosi, gjithë jetën me studime, me doktoratura, dhe na tha që kushdo nga ju të shkoj për teologji në Greqi. Askush nuk donte përveç meje, dhe i thash që do shkoj unë që fësesh mundësia. Ndo shta instiktivisht, po them tani, fëmija ose i riu kur është në moshë të njom, e kupton që, që mund të studioj vetëm me një mbështetje të një institucioni, si që janë institucionet fetare të cilat janë shumë të lashta. Për shembull, që ndodhen lashta, si fëmijë që nuk ishin mundësi, studion në institucionet fetare, sepse prindit nuk i ndiqnin dot me të ardhura. Për shembull, familja ime nuk do mund të dot kur të më dërgonte mua me të ardhura jashtë. Edhe pse ishte njëri farmacist dhe tjetri mjek, sot po tishin, sot ishin shumë të pasur, atë kishin vetëm rrogat. Që ndoshta unë instiktivisht kuptova që ishte e vetmja rrugë që të kisha mbështetjen e kishës që të studioja jashtë. Po edhe ata i pikastin, nxosit më të spikat. I pikasnin. Do të thëni, por ndodhi që më vonë unë nuk ngeca në kishë. E kuptoj. Bëra një rrugtim jo të shkurtër, rreth 14-15 vjet dhe në moment të caktuar me dëshirën tënde nuk ngelje në kishë. Me dëshirën time bën. Se ti në ato studime ti mund ngelje edhe në shërbime kishtare. Sigurisht. E fillova madje atë lloj rruge, por në moment të caktuar kuptova që nuk ishte imja sepse presupozoj për një thirrje dhe për një prirje, ndjeja vetëm për një jetë më laike. E kuptova. Dhe u largova. Por po të them këtë që po të mos ishte për arsimin kishtar, nuk do të isha bërë kjo që jam sot dhe për këtë arsye u jam mirënjohës. Dëgjoj, të bëj një sepse ndoshta nuk i kam plotësuar deri në fund pritshmëritë e tyre. Dëgjoj, një çfarë, jo një çfarë, po një gjë se po. Ke dalë në shteg në këtë gjë. Ka një mentalitet të përgjithshëm këtu që ne në Shqipëri në përgjithësi kemi harmoni fetare. Po. O për një arsye që nga koha e Enverit nuk patëm, ose ajo që theti pak parë që ne nuk i marrim shumë me seriozitet fest. Nuk i apo nuk e di për çfarë arsye, ose ndër për arsye historike se dikur na thonin që fetë kanë sjellë gjithmonë i huaj. Do të thënë, tani ka një si mentalitet tu që ortodoksia është e lidhur me këtë gjën greke. Më jep dot një shpjegim çfarë është ortodoksia shqiptare, shumë shkurt lutem, apo pa filozofi. Ortodoksi shqiptare, katolicizëm shqiptar dhe islam shqiptar në pikpamjen doktrinare nuk ka. Ah, qartë. Mund të ketë në pikpamjen praktike, pra në pikpamjen kulturore, por nuk ka. Për shembull, nuk mund të themi ne që ekziston budizmi bullgar. Sa do që është çdo lloj studiusi i fes, sepse këto fe kanë lindur në një vend të caktuar, kanë lulzuar dhe janë zhvilluar në një qytetërim të caktuar dhe rinë aty. Për shembull, kisha katolike e quajnë veten romano-katolike. Pra lidhet me Romën, me kulturën latine etj etj. Kisha ortodokse e quajnë veten kisha helene, greko-ortodokse. Ajo sigurisht merr një trajt shqiptare, bullgare, rumune aty ku zhvillohet. Por thelbi është grek. Muslimanët janë akoma më të sinqertë. Lutjet e tyre vazhdojnë i bëjnë në arabisht, ata thonë që Kurani nuk përkthehet, mund të interpretohet, por nuk përkthehet. Kështu që me gjithë dëshirën e mirë për të qenë patriot në këtë drejtim, nuk ka fe kombëtare. Më kujton fe janë universale. Kam një shokun tim historian Artan Puto, se ja përmendim se kam mik, edhe më kujton një debat që bëra me to, i thoja, u hap një debat i Butrintit që jo do të ministrojë nga tuajt, edhe më thosha, po ç'është kjo mëlla, po na e marrin ata edhe këtej, ajo s'është greke. Ora më thot, do të më sqaroj unë. Ajo nuk ka të bëj greke jo greke. Kultura botërore në atë kohë ishte helenike. Dhe do ishte budallik mos tishte e tillë, domethënë megjithse po të shkoni në Butrint, ju do të gjeni Butrintin helen, më pas do të gjeni latin, më pas do të gjeni frank, më pas do të gjeni otoman, dhe sot do të gjeni dhe shqiptar. Edhe otomane, po tamam, po dhe otomane. Kjo është si mi vendos. Të gjitha. Ne do shikojmë, kam dërguar disa foto që do shikoni shtresëzime të ndryshme, do shikojmë një vend për shembull që muslimanët falen poshtë kryqit. Atë çfarë ti thuash, kjo është e grekëve, është e romakëve apo është e turqëve? Është e gjithëve. Por në përgjatë historisë në shtresa të ndryshme apo epoka të ndryshme historike, ato e kanë marrë atë karakter. Kështu që Butrinti është
është dhe i lirë po deshë aty. Kështu që nuk mund të thua që tani u bëmë shqiptar ose u bëmë pak shqiptar. Është shqiptar. Për sa i përket fazës së që kanë jetuar shqiptarët aty, sikundër ka qenë otoman, sikundër ka qenë. Ne kemi një foto të që ti ke vizituar, mos e kisha e Shën Sofis në Istanbul? Po. Ja ti një sy. Kjo është kisha e Shën Sofis, Hagia Sofia i thon turqit, po. E cila sot është xhami. Xhami. Kjo ka qenë në shekullin e 5 pas Krishtit dhe deri më sot ka 15 shekuj që i kanë mbijetuar të gjitha pushtimeve, tërmeteve, mësimjeve, zjarreve, djegjeve etj. Dhe sot po të hysh brenda do shikosh musliman që falen, sepse është kthyer sërish në xhami, ka qenë për disa kohë muze për Erdogani riktheu në xhami, por në muret e saj ka kryqe, ka ikona, ka shintor, shikoni Krishtin, Shën Marin. Atëherë çfarë ti themi tani kësaj? Ti themi që është romake, sepse Justiniani e bëri. Mm-hmm. Justiniani thotë që ka dhe origjinë ilire. Ti themi që është bizantino-helene, ti themi që është turke. Është gjithçka, është edhe. Spanja ishte plot, Granada ishte në kështë gjërash. Spanja, po. Katolike, po, muslimane, po. Po, sepse edhe një qytetrim. Spanjohet kërë një simpatit madhe për muslimanet se, së mos në këtë zonë, se thoshin këtu kanë si edhe gjërat mërkullushme. Ata. Kanë gjellë shkencën. Kanë si edhe dërtë tjera. Dërtë tjera. Edhe arkitekture, kështë po, gjëra. Po, miksia, shkenca, matematika. Në Alhambra, në Granada, jam mahnitur nga kjo. Numrat janë arabë. Në që se ka njëri që nuk i do arabët, letë kuptoj që njëshi, dyshi, treshi që shkrujmë ne, numra arabë. Ne ku bëjmë logari matematikore, shkrujmë arabisht. Para se të kalojmë ke pasionet e Çurit, do doja të foto në zyrë, për të, sepse këtu kemi një zakonisht me të ftuar i këtu na pëlqen shumë ne e quajmë aspekti roz i galerisë. Po. Po Çurin si e kemi? E kemi beqar, e kemi nëse mund dash një gjë me ne. Ne është gjithmonë beqar dhe gjithmonë i lidhur. Çfarë do të thotë? Që do të thotë që për sa i përket lidhjeve elektrike, mirë është të bëjmë lidhje paralele. Në elektricitet tensioni nuk humbet kur bëni lidhje paralele. Kurse në jetë, mirë është lidhjet i bëjmë në seri. Do me thënë, er pas ere njeriu jepet dhe nuk jepet, lëshohet ose të rigjet në bazë të rrethanave. U them studentet mi gjithmonë që mendoni jashtë kallëpit, jashtë kovës. Mm-hmm. është gjitha filozofike kjo. Pra, ka pyetje të cilat që në pyetje ty të vendosin në një lloj presionit të madh, në një lloj shtypje të madhe. Për shembull, nuk ka pyetje më të tmerrshme që mundi bësh një fëmijë se sa kë do më shumë mamin apo babin, e traumatizon. Cila është gjyra jote e preferuar, e traumatizon, sepse mund të ketë më shumë nga një. Mund të ketë dy gjyra të preferuara, mund mos ketë asnjë, mund të ketë të gjitha gjyrat e preferuara. Cili është këngëtari jot i preferuar? Pra këto janë pyetje që njeriu e vendosin mes një dileme të tmerrshme. Dhe mendojnë që, se tani këto kalojnë automatikisht, instinktivisht, pra mendojnë që duhet përgjigjet o këtë, o këtë. E njëta gjë dhe me këtë që pyetë që më thua ti, je beqar apo i lidhur, apo i martuar? Janë gjithkohës beqar dhe gjithkohës i lidhur. Dhe dhe me që jemi ke programi e djelë, dhe e djela pranon shumë, shumë qka. Ta thash, një jetën time sentimentale, bëj lidhje në seri. Pra jam monogam në seri. Monogam në seri? Po. Nuk i pranoj lidhjet paralele, më mirë lidhje të shkurtra, monogamike, po në seri. Do me thënë, sepse këto janë për shëndetin tënd. Ndjekësin ton me kulturë mesatare që do përgjigjen më troç. Në rastin e Arianit kemi të bëjmë me një beqar luksi apo me një njerëz që i ka dhënë një drejtim kësaj gjëje. Me një njerëz që deri tani ka pasur eksperienca shumë të shkurtra dhe intensive dashurie. Po ama këtu keni një beqar luksi, 40 vjeçar dhe të lakmuar. Jo, them unë që marr vesh në këto gjëra. Arian, okay. Ju jeni ti se me nuk the, jeni pedagog në universitet. Po. Duhet të ngacmoja në një pikë se po un konsumoj shumë televizion spanjoll, shtyp spanjoll dhe më ra në sy një fenomen shumë i lezetshëm. Intervistuan një vajzë 24-25 vjeçare që pedagogu thoshte që do bëhet një gazetare shumë e mirë, por edhe pedagogu edhe gazetarja mbureshin, kjo vajza që do bëjë gazetare, mbureshin me gjë që ajo thoshte unë s'kam lexuar asnjë libër në jetë. Oh. Edhe pedagogu thoshte dëgjoj, edhe fakti që kjo s'ka lexuar asnjë libër në jetë nuk do e pengoj këtë që të bëhet një gazetare e mirë dhe ai tregonte 2-3 punë që kishte bërë ajo. Natyrisht, kur them libër, them, ku diun, ndoshta romanet apo sepse studime të tjera ka bërë, edhe këto që ka bërë i lexonte në para iPad dhe gjëra si to, po jo një roman, një libër nuk e kishte lexuar në jetën e vet dhe tha nuk është më e detyruar kjo. Ti si pedagog, mund funksionojë kjo njëherë që po bësh gazetar pa lexuar, apo çfarë brezi vjen? Se më thoshte një tip pedagog që para 10 vjetësh kjo ishte pa konceptueshme, edhe para 5, po sot duhet mësojmë me këtë. Un kam frikën, në kuptimin e mirë të fjalës, që është duke na rriardhur dhe njëra antikiteti. Prandaj unë emisione televizive her pas here i qëndroj antikitetit, sepse historia e njeriu të paktën në botë kuptimin tim është ciklike.
Dhe në antikitet, nuk është se kishte libra. Qartë. E para me zi shkrueshin, nuk ishte letra, nuk ishte shtyp shkruajnë, shtypa shumë vonë. Dhe po të shojnë një shkollë të lashtësisë, e cila quaj shkolla peripatetike. Peripato është me hecë, me bo shëtidhje. Dhe Aristoteli kështë kështë shkollë dhe qëfarë bënde, merte studentët dhe i qonde në natyrë. Dhe u thoshte që në qëse doni të ledzoni një liber të fuqishëm, që i përmban të gjitha librat e tjera, ledzoni natyrën, dhe i mëson dhe ata se si ta ledzoni natyrën. Aristoteli ishte shumë i dhën bas botanikës, gjalesave, studion dhe gjalesat e tjera tjera. Në këtë kuptim, prap duhet të ikim ekstremit, dhe me thënë, unë sot i këshilloj studentët që të mos ledzojnë çdo gjë, sepse dhe kjo i dëmton. Sigurisht dhe ekstremit tjetë që mos ledzojnë asgjë, është dënushëm. Por jo të ledzojnë çdo gjë dhe çdo gjë që del përpara, sepse në këtë mori librash, mira e miliona librash ekzistojnë, po të ledzosh çdo gjë, është njësoj si kur të mos kesh ledzuar asgjë. Pra është e njëjta gjë. Atëherë çfarë bëhet? Ti shikon me cilin metal je lindur, e kupton, ka dhe kujdestar që të ndihmojnë. Për shembull mua më zbuloi një lloj talenti për gazetarin dhe për televizionin, çani aksidentalisht, nuk e dija që kisha, nuk mendoja kurrë që do të bësha televiziv ndonjëherë. Mendoja që do bësha pedagog dhe kaq. Dhe rastësisht e zbuloj, por mbase ta tregoj pak më vonë. Atëherë çfarë ndodh? Kur ti e zbulon vetë, ose rastësisht, ose dikush me një trajner, atëherë mirë është që ti të përkushtohesh tek pjesa që do ti. Tani për sa i përket gazetarisë, unë besoj pedagogun spanjoll që nuk është e domosdoshme të lexosh dashur shumë libra, sepse audienca që të ndjek ty është pothuajse aty e pak lexuar ose e pa lexuar. Plus që sot kemi një lloj homo tjetër, homo jo në kuptimin e homoseksualve, sepse duhet t'ju shpjegojmë njerëzve, homo nga latinishtja është uomo, njeriu. Po. Dikur ka qenë homo erectus, po, sepse u quajt njeriu që ngrit në këmbë, nga vjen dhe ereksioni që dim njerëzit. Pastaj u bë homo sapiens, pra njeriu i dijes, i logjikës, që lexonte dhe sot sipas studiuesve është homo videns, pra njeriu i videos, njeriu i të parit, i imazhit. Kështu që nëse ka njerëz që këtë gjë e kanë të lindur, pra i qëndrojnë mirë rrjeteve sociale, televizionit e tjerë, mund të bëjnë influencera miliona e miliona njerëz dhe miliarda ndoshta, që dhe pa lexuar as i rresht. Ti e kupton, domethënë ti e kupton më mirë se të gjithë që edhe fenomenin ku diun Big Brother apo Luiz. Sigurisht. Domethënë edhe jep një shpjegim. Patjetër. Patjetër. Ka qenë fenomeni i bukës dhe cirkut. Në lashtësi kemi një poet Julianus, i cili thotë ai habitet sepse elitat vuajnë më shumë. Pra ata që dinë më shumë vuajnë më shumë. Kështu që ndonjëherë po nëse njerëzit nuk duan të vuajnë, le të lexojnë pak, nuk ka problem, se varet çelësh qëllimin e jetës tyre. Ka njerëz që kanë qëllimin në jetën e tyre lumturinë. Nëse keni qëllim lumturinë, buka dhe cirku është zgjidhja. Dhe çfarë bënin njerëzit në Romën e lashtë? Shkonin në stadiume, në ato që quheshin Kolose etj. Dhe shikonin gladiatorët. Atëherë ishte pak më e dhunshme gjëja, duhet ta shynin dhe ta coptonin njëri tjetrin që njerëzit të argëtoheshin. Sot çfarë shikojnë? Shikojnë stadiume më të vogla, stadiume video, videns, ku ka njerëz të cilët e shqyen në kuptimin metaforik dhe coptojnë njëri tjetrin. Gati për të shqyer ose drejt shqyrjes. Po dhe janë drejt shqyrjes. Janë kanë gjatë procesit, por që mbeten gjallë në fund fatmirësisht, fizikisht se mendërisht nuk jap dot garanci. Ku fluturon koha më shpejt, te Grida Dume apo ke Neve? Te dy, nëse mbaroj koha ti. Se është pa angazhime. Në përgjithësi koha televizive është e tmerrshme, nuk e kupton fare. Jemi realisht në fund të kësaj galerie, pse? Sepse para njëherë duam t'i lëmë njerëzit pa ngopur me ty. Dakor. E dyta Arjan Çani ka parë sakt sepse kam idenë, më sa kuptoi edhe unë televizionin. Je në vendin e dur, e ti e di shumë mirë. Shqyrë që e zbuloi, shqyrë që ma tha dhe shqyrë që e besova sepse kur ma tha mendova se bënte shaka. Je në vendin e dur sepse vesh në televizion. Mbulon një gjë që realisht të i duhesh kësaj skemës së përgjithshme televizive shqiptare. Dhe e treta, do të thuash vetëm me përmendje pasionet e tua. Se du t'i krasoj çik me ato të babait. Në këtë pikë peshkimin më thon që e ke. Peshkimin e kam, kam gjuetin. Po. Kam dhe këtë lidhje në seri që të thash. Edhe lidhje në seri. Besoj që dhe unë do t'i ngjaj aty dhe do martohem në një mosh deri diku një mosh afër ti dhe po shikoj që po më vjen dita dhe më. Po të kushtoj të afrohet, po më kushtoj. Ishim në një galeri të veçantë dashurish me një mik koleg tashmë, edhe të Top Channel Arjan Çurin, Arjan Çurin. Ishte kënaqësi. Arjan, ne të falenderojmë që sot. Ne kemi një surprizë për ty. Në fakt ne si Beauty Point është i thash aty Arthyre Mjeshtra, dua një parfum për një opinionist politikës. Edhe ata mendon opinionist politikës nga zakonshmit. Në fakt thash që e du për i thash dhe për bukurinë e fjalë dhe më sollën me shumë dashuri një stronger with you absolutely.
Ma falësh anglishtën time se e kam çik më të mirë se të maestros, po është e dobët nga Emporio Armani. Kështu që dhe me që më dhe parfumin le të shpjegojmë njerëzve të cilët ndonjëherë nuk u japim dot shpjegime rënjes dashurisë, ndarjes apo zhgënjimeve, që është e gjitha çështja e aromrash, parfumesh dhe hormonesh, kështu që le mos ta vrasin mendjen aq shumë. Një galeri me Arianin dashurish, jam i bindur që keni ngel të kënaqur dhe ju ashtu edhe Arian. Faleminderit që sot me ne. Turoj një të diel të këndshme dhe takohemi në Porto Channel. Me kënaqësi. Qëndroni gjithmonë në të dielën, publicitet pas pak, jeni këtu. Thank you.